Dallëzimi i lartë në ditë të hapur ka shkaktuar vonesa në mbërritjen e tragjeteve të linjës Bari-Durrës mëngjesin e sotëm. Tragjetet AF Francesca dhe Bridge janë ankoruar në portin e Durrësit me rreth një orë vonesë. Për mikrofonin e televizionit Adrianet, udhëtarët u shprehën se gjatë lundrimit e kanë ndier valzimin e fort në det, por gjithsesi udhëtimi ka kaluar pa probleme. Ora tani është 9:30. Në çfarë ore kishte për të mbërritur tragjedin? Tragjedi këtu në 8. 8 e kishte për të mbërritur. Pra ka patur vonesa? Po, 11:30 unë ishe. Përveç dagu e mirë, mirë. Vonesa a kishte në mbërritje? Vonesa, në fakt, në krasu me radhën tjetër, për si urarë në regu, për vetëm me turbulenca, se zënë tjetër. Pa pati fije dete. Pa vonesa pak se që tu bo valjë. Po ka pas pak dete dhe kështu. Po si mas regu në orën të të gjusën. Kishte në qik dalë, kishte në qik deti i trazu, por ishte tragjedi mirë, me kushte shumë të mira, edhe i kalu mirë. Shka këtë dalë dhe mendoni se ka ardhur dhe vonesa? Pa tjetër, pa tjetër. Kishte një qik dalë të detë hapur. Po arritë mirë që gjyrë vendin tonë. Edhe ditën e diel ka patur vonesa në mbëritjen e tragjeteve në portin e Durrësit, sepse për shkak të erës së fortë dhe detit të trazuar, autoritetet portuale bareze nuk i kanë lejuar mjetet lundruese të niseshin orarin e programuar, duke shtyrë disa orë nisjen. Për shkak se ato janë nisur më vonë se orari parashikuar nga porti barez për shkak të motit të keq, tragjeti i parashikuar të mbërinte në Durrës mëngjesin e së dielës ka mundur të ankorohet vetëm rreth orëve të mesnatës.